Mirë, kuptohet që në ditët e sotme ne kemi mundësi që të ndjekim shumë ekrane, madje njëri prej tyre është dhe televizioni më i ri që është hapur në vendin ton, i cili drejtohet nga dy figura shumë të njohura për ju, nga Kapo dhe nga Hekri. Ndjekim. Kapo Kaplani do jetë me mirë i Balkanit! Kër kemi për lajmet sot? O Kapo, e pa matë ku kemi qenë në kru, në burk, që ka qenë filmi e shëntuar a beti. O, atë që e kështë poster dhe flie në krevatë me atë. Që thotë, jo, jo. E, më njerë i këta që më stinë zjerë të tera unë, e. Këti ka marë për lajmet e. Ka? Ka marë të bukër në beti Top Channelit. Njumën, o. Beti Njumën. Erdi veto. Me pak forcë, po erdi. Edhe ma kele në dira Beti Njumën, po futëm o brandat me jabrajme! Ua do vi Beti! Ua Beti! Mbrëma! Ore s'pushon të telefonit celular, më thirën me urgjen sa të vishë se ke një biset rëndësishme pune. Pa tjetër që ke një intervjist pune, po... Moj pon të kësha par vetëm gjysë, nëm po t'i qënë kalla me qupe këshu. Edhe ti mirë më dukesh, te kronika e zezë kam parë, gjithë më më parë dhe zi. E po juve në nëzini në kronike e zezë dhe të ashtë qërën e vizdimë. Po, shtu live që në kare me djali. Normal, normal. Gjithë më po, si dukem, si dukem unë. Ti njësoj, si në televizor, si live. Normal që është njësoj dhe unë jam ndryshe, nëse po të më shikosh bluskën e kam firak plain. Dukesh, dukesh. Kostumin e kam Laçan Vuitton, qërë do me ti? Dolce! Qar dolce këtë jo? Dolce Gabi! Tani do vilosh punën e televizioni tonë saj do rogën. Prit njërët mos të zitojmi, jam mirë të këtopi. Lere se unë të shfry topin, pa lere e bej topin me vrima, leme dhe ata shi topi thotë. Tash do vilosh tu mos e zgjatë. Televizioni jo në Zhnjashi ka dhe një emër si e ka... Të vë, Sultan! Qështë ku emër? Të vë, Sultan, qështë ku emër? Po si me qështë, sot vetëm turqisht, po pati turqisht, ke shiku shmëri. Madje dhe lajmet në të ardhmen, do t'i apësht turqisht me titra Shqip. O pritore si... Dhe nga emri Beti do t'a dhe me Betije. Saj do rogën, folë saj do rogën. Saj do rogën? Po prit njerë të shojnë qërë lajme shkeni. Lere me saj do rogën, po të thetë shqip. Po jam profesionista unë. Një sekundë të si. Të marrin vesh një qa punë e do bëj. Një kusë shënë trajote në sirtarë. Ajo që kanë gjithë shqiptarët. Ta kemë sirtarin pëllot me lekë. Ajde, ender, ajde. Ajde, ender. E po nga këto sirtare nuk kam e në Shqipëri. Vetëm në TV Sultan mund të gjesh nga këtë sirtarë. Filo njërë me lajmet. Mi tregoni njërë lajmet? Jo, ku i ke filo? Filoj, filoj. Ja ku i ke lajmet, për të përbërë njërë. Pasrojme, pasrojme që karigen, më qikë besire më. Ba, e, më, e, më, e, më, e, leviz, e. Ja me sigur këto? Me sigur të. Bullu, mua fiksi ke topi, fiks, përgo këti me fiks. Gati? Gati siglo? Ja dhe të edhe në qikë për të të mirë. Dhe ndërëmër të lishiku e smirë mbroma. Fiks, përgo këti me fiks, njësoj, njësoj. Ua, po të smarë. Një sekund, një sekund, një sekund. Dale, dale, dhe imësa neka se këto stjedhin atje ty, shko se do beshtu. Hecet, hecet, fillon. A të fillojmë apo jo? Po, fillon. Mi mbrëma dhe mirë se herë dhe të në këtë edicion lajmesh në Sultan të dhe. O, qiran, o, qiran, o, qiran. Ua, lere, mëse të prit me, vazhdo. Hecet, përdo. Nesër në doganën e kapshticës në orën 22 do të futen dy maune me cigare greke kontraband. Ua, që shkjo mo? Si që shme? Lajme? Si lajme, që pa ndodhur në gjarja? Që pa ndodhur në gjarja? Po që duhet me në gjarja në ty me neve e dime me që do ndodhe? Ku e diti që do ndodhe? Ti e një gazetar kë unë jam i fort, e diti që do ndodhe? Ore, kjo është e të mërshme, nuk bojnë lajme kështu. Si me zbet lajme kështu? Ma unë ja do kaloje, tak e ze policia, tak suksesi policisë, tak suksesi televizionit sultanteve, tak kalon ma unë e tane. Ore, pëse kështu bojt gazetaria? Që Policia thot se ka korur sukses në azgjësimin e parcelave të mbjella me kanabis sativa. Me që ka korur sukses, pse nuk e azgjëson parcelën e personit me inicialet ZZ në malet e gramozit në Ersek, ore. Ma, po si mund të anëzirë një këtë lajmë? A i legeni, a i legeni! Po si me u bëzë ZZ-ja të ashtë të bëj parcelën në Ersek. Kur ja marën në agrikulturën e ashashi, ta i zdin të gali dhe gomari. Ha, pra! Tani me ka njën një shef policia u bëj të meret. Pa lena i neve këto lajme me qketi. Lullëzon për cila jonë. Dhe del poezia e famshme. Kapo Kaplani, tri me flit, asasi rritet vetë. Bravo, hua!
kjo është të mërshme, a? Qa pesim? E të mërshme për ty, po është su me sukseshme për neve. Pra nda i vazhdo ti, qketi që kjo? E do rogën me... Mirë. E do rogën me... Ta shi më falë, se ti emrin e ke beti... Po një sekund njërë... Qa pesim? Sa e do rogën po të them? Emrin e ke beti, rogën do t'ave me beti 10.000, ka që po të them? Dë gjo në i lajmë për në kulturën, a ke? Kulturën! Që po mja me na e ule, nivellin e bisetës nuk kam edhur 30 milion euro, ti më dhëtë teatri me 1500 leka bileta. Lejmë për koktime të shi... Lejmë për librin, vitrin e librit. I ku kojë librit, beti, lejmë mua të shi një kapak me ca flete brenda, të shi njerë që ti shikojnë në celular të tëra. Ka mu lejmë për kulturën! Keti për kulturën, jo? Po, lezo që këtë lutem! Kulturë. Sot gazetare së njohur të lajmeve të ish Top Channelit Beti Njuma, i humbi kuleta. Po një qytetar i quajtur Ekurane kur ishte e adorzoi. Po. Dhe i tani më kanë dënuar kot fare. Urdo Beti se të kanë portofoli. Ore, kjo është kuleta ime. Ja, se kishim edhe këto, ja. Tre roga ke këtu tash, fol çdo bash për ofertën. Beti 20.000 të vajti Beti. Dëgjoni djem. Po. Dhe i tani për pak sa nuk ma mbushët më ndjen. Po të më merë një kuletën dhe thoni që më karon, kjo është e papranushme. Ju i një veç dy ajdu të ordinerë, unë do mbaj lajmet në Top Channel, ju mbani këto lajmet tuaja bashkë më rupafshëm. Sa mirë po vini në gjerat, sa yri kjo kronika kulturë. Por e kuron, di që qeveri ako buren? Kam lënë takime i shoqetime si që... O të rjetë do më prishës!